Përshëndetje të nderuar telespektues të Drita Televizion, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ, ju njohim me zhvillimet e ditës. Ambasadorja Shëbas Juri Kimi ka drejtuar një pyetje kandidatëve për zgjedhjet e 6 marsit në 6 bashki të vendit, por me sa duket mesazhi është për kandidatët e ish-kryeministrit Sali Berisha, që garojnë koalicionin LSI-PDK, apo ata që janë të sponsorizuar nga personat të caktuar për korrupsion nga Shëbat. Ambasadori amerikane Juri Kimi ka sulmuar ish-kryeministrin Sali Berisha dhe kandidatët e dal nga koalicioni i tij dhe Lëvizje Socialiste për Integrim, Shtëpia e Lirisë, për zgjedhjet e pesmir lokale të 6 marsit, ku prej 3 ditësh në vend ka nisur zyrtarisht fushata elektorale. Ambasadori Kimi ka vendosur që me një postim në rrjetet e saj sociale të rikujtojë edhe një herë se ish-kryeministri Sali Berisha është padhur nën grada nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndër të tjera në postimin e saj ajo kërkon të di nga kandidatët e mbështetur nga Sali Berisha se çfarë po u premtojnë qytetarëve, ku në fakt ish-kryeministri është i sankcionuar nga Amerika, po ashtu ngre pyetjet e tjera, se ku do t'i përgjigjen në rast se fitojnë, Berishën apo LSI-së. E po ashtu i pyet se çfarë presin edhe nga Amerika, kur qartësisht kanë dalë kundër tyre. E po ashtu kujton dhe ligjin 7031.c që flet për sekuestrimin e pasurive dhe sanksioneve të tjera që pritet të ndërmerren ndaj personave që SBA ka vendosur në blacklist. Pyetje për kandidatët: nëse mbështetësi juaj kryesor është dikush i sankcionuar nga SBA për korrupsion të konsiderueshëm, çfarë saksisht po premtoni votuesve? Kush do t'ju zotërojë nëse fitoni dhe çfarë do t'i dyrojnë aty? Çfarë duhet të presin shqiptarët? Çfarë duhet të presin nga SBA-ja? Kujtes, SBA-ja ka sankcionuar publikisht 4 persona në Shqipëri, shkruan ambasadorja Juri Kimi. Ndërsa në një reagim nga rradhët e Berishës, erdhi nga deputeti demokrat Edi Paloka, antar i Komisionit për Rithemelimin. Paloka i kujton Kimit hetimet për internatorin dhe thotë se do të kishte kuptuar se kush janë realisht të korruptuarit në vendin tonë, duke akuzuar gjithashtu se po prishte marrëdhëniet mes dy vendeve. Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike ka reaguar pas deklaratave të ambasadores amerikane në Tiranë Juri Kimi. Sipas Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike, ambasadora Shëbas Juri Kimi ka bërë sot në Twitter ndërhyrjen e saj të radhës në shkelje flagrante të ligjeve dhe kushtetutës së vendit në mbështetje narkoqeverisë së Tiranës. Ajo de facto ju ka bërë thirrje zgjedhësve se për kë duhet të votojnë, thuhet në reagimin e Partisë Demokratike. Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike akuzon ambasadorën e SBA-s Juri Kimi se po ndërhyn në shkelje flagrante të ligjeve dhe kushtetutës së vendit në mbështetje të narkoqeverisë së Tiranës. De facto ju ka bërë thirrje zgjedhësve se për kë duhet votojnë, thot Komisioni i Rithemelimit. Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike denoncon deklarata të tilla politike nga përfaqësues të huaj gjatë fushatave elektorale. Komisioni konsideron ato si ndërhyrje të palejueshme, të papranueshme e të njanshme në procesin zgjedhor. Në rastin konkret, në favor të qeverisë më të korruptuar të Europës. Mbi të gjitha, kjo deklaratë është në kundërshtim të plot me nenin 41 të Konventës së Vjenës për marrëdhënie diplomatike dhe protokollet opsionale, nënshkruar në vitin 1961, në të cilën edhe Shqipëria është palë. Neni 41.1 thotë shprehimisht: pa paraqyer privilegjet dhe imunitetet e tyre, është detyrë e çdo personi që gëzon këto privilegje dhe imunitete të respektojë ligjet dhe rregullat e shtetit pritës. Ata gjithashtu nuk kanë të drejtë të përzihen në çështjet e brendshme të atij shteti, thuhet në deklaratë. Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike thekson se shqiptarët hedhin poshtë luftën me lobingje korruptive dhe pa fakte kundër korrupsionit si një praktikë që ndihmon korrupsionin. Komisioni kërkon ambasadorit Juri Kimi tërheqjen e kësaj deklarate, e cila është në kundërshtim me kushtetutën e Shqipërisë dhe kodin zgjedhor të Republikës së Shqipërisë, për respektimin e të cilit partitë politike në Shqipëri janë të angazhuara. Komisioni dënon çdo ndërhyrje në procesin zgjedhor, për më tepër, kur qëllimi final është mbështetja për qeverinë më të korruptuar të Europës, që çdo ditë largon shqiptarët nga vendi i tyre, dhe sponsorizimi i një opozite fasad, misioni vetëm i së cilës është vrasja e shpresës, duke bërë pazare me qeverinë. Së fundmi, komisioni deklaron se sponsorizuesit dhe dhogarimarrësi i vetëm i kandidatëve të Shtëpisë së Lirisë është populli opozitar që refuzon të pranojë se alternativa e vetme ndaj Edi Ramës është bari që ofron zonja Kimi. Është ky popull që i përzgjodhi këta kandidat dhe po ai do t'i votojë. Nesër kur ata t'jen fitues, detyrimi vetëm i tyre nuk do t'jetë as ndaj liderëve politik dhe as më pak ndaj diplomatëve në shërbimin e Edi Ramës, por vetëm ndaj qytetarëve shqiptar. Deputetja socialiste Ermonela Felaj ka deklaruar se do të padisë në SPAK nën kryetaren e Komisionit Hetimor Jorida Tabaku. Felaj tha se Tabaku ka shkelur ligjin kur pati një takim me kreun e SPAK, pasi ajo nuk mund të shkojë me iniciativën e saj dhe të takojë Arben Krajën. Felaj i bëri thirrje edhe Krajës që të mbajë një shëndrim.
Vizita e kryetares të Komisionit Hetimor të Internatorëve Jurida Tabaku para ditën e sotme në SPAK u shoqërua me një parti që Partia Socialiste bëri ndaj saj. Partia Socialiste akuzon Tabakun se ky veprim është kryer me dashje direkte dhe me qëllimin për të fituar kredo politike nga ushtrimi i ndikimit në një hetim penal. Pas mesditës, SPAK përmes një njoftimi për shtyp tha se takimi është bërë me kërkesë të Tabakut dhe se prokuroria e posaçme është vendosur që administrojë çdo fakt dhe çdo indicie që lidhet me hetimin e procedimit me penale të regjistruara për çështjen e incineratorëve, nga ato që vijnë, aq më shumë nga komisioni hetimor i ngritur nga kuvendi. Prokuroria e posaçme është vendosur që të administrojë çdo fakt dhe çdo indicie që lidhet me hetimin e procedimeve penale të regjistruara për çështjen e incineratorëve, nga ato që vijnë, aq më shumë nga komisioni hetimor i ngritur nga kuvendi. Nga ana tjetër, sigurojmë opinionin publik se prokurorët janë të pavarur në veprimtarinë e tyre hetimore, në vendimarrjen e tyre dhe do të analizojmë me lishmëri, objektiv dhe pa anësi çdo pretendim, indicia për provë që paraqitet nga të gjithë palët që kanë dijeni rreth procesit të cilën SPAK po heton. Drejtuesi i prokurorisë së posaçme Arben Kraja ka zbardhur bisedën e bërë brenda SPAK me kryetaren e komisionit hetimor Jorida Tabaku. Kraja shkruan se takimi u zhvillua në ambientet e SPAK me kërkesë të Tabakut. Në njoftimin për mediat, Kraja shkruan se SPAK është i vendosur të administrojë çdo fakt dhe çdo indicie që lidhet me hetimin e procedimeve penale të regjistruara për çështjen e incineratorëve. Partia Socialiste pa ditë në SPAK kryetaren e Komisionit Hetimor të Incineratorit. Shkak është bërë takimi që deputetja Jorida Tabaku pati sot paradite 21 shkur 2022 me kreun e SPAK Arben Kraja. Në një postim në Facebook, Lulzim Basha shkruan se Edi Rama dhe Partia Demokratike po bëjnë gjithçka për të ikur drejtësisë. Po ai vë edhe një herë theksin në vendosmërinë e Partisë Demokratike për të shkuar deri në fund kësaj çështje. Edi Rama dhe Partia Socialiste po bëjnë gjithçka për të ikur drejtësisë. Ata po përpiqen që ta pengojnë dhe ta largojnë vëmendje nga puna e madhe që ka kryer Jorida Tabaku me Komisionin Hetimor për Incineratorët. Ne nuk do të rriqemi, por do të vazhdojmë të vendosur punën për zhvulluar gjithçka deri në fund. Shqiptarët e dinë që qeveria ka shumë për të fshehur dhe që ky komision po i zbulon ditë a ditë se si ata kanë vjedhur 430 milion euro. Ne inkurajojmë prokurorët të bëjnë punën e tyre dhe i bëjmë thirrje Ramës dhe Partisë Socialiste që të mos nervozohen, ndonse duket qartë se pse kanë gjithë arsyet e botës për të friksuar. Pas debateve në komision ka pasur dhe reagime jashtë saj. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha doli në mbrojtje të kryetares së Komisionit Hetimor për Incineratorët, Jorida Tabaku. Basha tha se kryeministri Edi Rama dhe socialistët e tjerë janë në panik dhe po mundohen që të ushtrojnë presion ndaj demokratëve. Deputetja socialiste Armonela Felaj ka deklaruar se do të padisë në SPA kryetarin e Komisionet Hetimor Jorida Tabaku. Felaj tha se Tabaku shkeli ligjin, kur pati një takim me kreun e SPA, pasi ajo nuk mund të shkoj me iniciativën e saj dhe takoj Arben Krajon. Felaj i bëri thirrje dhe Krajës që të mbaj qëndrim. Sot në datë 21 shkur 2022, e ka zuara zonja Tabaku, si kurse bëhet me dije nga media dhe nga vetë deklaratë publike të saj, është paraqitur në SPA. Në cilësin e kryetarës të Komisionit Hetimor Parlamentar, të ngritur me vendimin nr. 81-2021 të Kuvendit të Shqipërisë, me objekt hetimin e procedurave të ndërtimit dhe funksionimit të impianteve të trajtimit të mbetjeve. Zonja Tabaku ka kryer këtë veprim në cilësin e kryetarës të këtij komisioni, sikundër e pohoi edhe vetë disa herë. Pa qenë mandatuar nga Komisioni Hetimor Parlamentar, dhe për këtë juftoj të shihni të gjitha proces verbalet e zbardhura të mbledhjeve të këtij Komisioni Hetimor Parlamentar, ku nuk është diskutuar dhe sigurisht nuk ka pasur asnjë vendimarrje të tillë që ta lejonte kryetaren e këtij komisioni të ushtronte këtë veprim. Felaj u shpres se çdo komunikim i prokurorëve të SPAK është i përgjueshëm dhe në mënyrë flagrante. Tabaku shkon dhe takon për dhe për më tepër, thoni keni marrë mbështetje nga SPAK. Për këtë arsye, ne antarët e këtij komisioni, antarët që përfaqësojnë majorancën në këtë komision parlamentar, kemi vendosur që t'i drejtojmë një kallëzim penal prokurorisë së posaçme për krimin organizuar dhe korrupsionin, për shtetasen Jorida Tabaku, deputete Kuvendit të Shqipërisë, për dy vepra penale, për veprën penale të ushtrimit të ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, e parashikuar nga neni 245-1 i Kodit Penal, dhe veprën penale të shpërdorimit të detyrës të parashikuar nga neni 248 i Kodit Penal. Baza ligjore paraqitjes së këtij kallëzimi lidhet me nenin 75A të Kodit Procedurës Penale,
i cili përcakton kompetencën lëndore të prokurorisë posaçme dhe nenin 281 të kodit procedurës penale i cili detyron çdo në punës publik përfshirë dhe deputetët që në rastin kur gjatë ushtrimit të detyrave të tyre përballen me ushtrimin e një vepre penale kanë detyrimin ta kallëzojnë atë pranë organit të akuzës. Kryetarja e Komisionit Hetimor, deputetja Jorida Tabaku, i është përgjigjur Felajt pas takimit të saj me kreun e SPAK, duke thënë se nuk ka shkelur asnjë ligj dhe asnjë nen të punës së komisionit, ndërsa tha se Felaj është në konflikt interesi në këtë komision, pasi ka firmosur për ndërtimin e tre internatorëve. Këto kolegë deputet të cilët në çdo seancë, në konflikt të pastër interesi, kur duhet të ishin para drejtësisë, vinë këtu në këtë komision sot dhe duan që të marrin peng punën e komisionit në javën më të rëndësishme të saj, që duan të pengojnë hetimin, që kanë penguar hetimin dhe që nuk duhet të ishte sot këtu si zëvendës kryetare e komisionit, ka ardhur sot dhe na bën neve moral për diskutimin e ligjit. Ndërkohë që bën një padi për mua dhe një kallëzim për mua, bëj edhe për Ulsi Manjën dhe për Erion Veliajin për të ndërkohë që bën një kallëzim penal për mua, bëje për vete dhe për tre anëtarë të këtij komisioni që jeni në konflikt të pastër interesi, sepse keni qenë pjesë vendimarrëse e strukturave për dhënien e koncesionit për Tiranën, Elbasanin dhe për Fierin, dhe nuk duhet ishit këtu në këtë komision. Unë besoj që secili prej nesh këtu ka një detyrë shumë të rëndë dhe një detyrë shumë të rëndësishme dhe një detyrë shumë të vështirë, sepse përveç bërjes publike të fakteve, ne sigurisht duhet të durojmë edhe këtë sjellje. Ne të duhet të durojmë edhe këtë arrogancë, duhet të durojmë edhe këto që mbrojnë jo vetëm kompanitë, po mbrojnë dhe veten nga përgjegjësia ligjore dhe administrative që kanë pasur kur kanë firmosur këtë koncesion. Pasi gjykata caktoi arrest me burg për 53 vjeçarin, detajet e rian zbuluar për kamerunasin Hossein Gankam, që u kap në Rinas me valixhën plot me euro të falsifikuara. Ati u kapën 279.000 euro të falsifikuara dhe rreth 700.000 letra lastra, originale për prodhimin e kartë monedave që prodhohen në Bullgari dhe në Francë. 279.000 euro të printuara, të ndara në prerje, 500, 200 dhe 100, si dhe lastra prodhimi parash false me vlerë shumë më të madhe që gjithsej bëjnë rreth 1.2 milion euro, janë gjetur në valizën që kishte me vete i kamerunasi Jose Gankam, i cili vinte nga Parisi me tranzit në aeroportin e Stambollit, ndërsa tani po jetohet një rrit pasi lastrat janë më të rëndësishme në këto operacion. Bëhet fjalë për para me solucion të pagrabitshme që përdoren për operacionit të palishme të sofistikuara. Kamerunasi mund t'i ketë sjell 279.000 euro si provë cilësie. Kamerunasi, i cili është lënë në burg, ka pasur në xhep vetëm 20 euro, të cilat kanë qenë një false. Kjo është hera dytë në Shqipëri. Hera e parë ka qenë në 6 janar këtij viti. Sipas prokurorisë, ky rezulton me rolin e kurierit. Në hetim janë përfshirë dhe autoritetet franceze, të cilat po bashkëveprojnë me prokurorin Bledal Valikaj, pasi nuk janë zbuluar lastrat metalike nga skanera atje. Shtetas i Kamerunas, pasi ka mbërritur në aeroport dhe ka kaluar pjesën e vulosjes së pasaportës dhe është përzgjedhur nga policia për t'i ushtruar bagazhet dhe të tij një kontroll në skanerin e doganës Rinas. Gjatë kontrollit të ushtuar nga skaneri janë vënë re disa imazhe, të cilat në pamje të parë dukeshin si vlera monetare. Pas hapjes së valixhes, është konstatuar një shumë e konsiderueshme kartë monedhash të prerjeve 500 euro, 200 euro dhe 100 euro, të cilat dyshohen si janë të falsifikuara, si dhe një sasi me letra me ngjyrë të zezë të bardhë në formë dhe mbrëmasat e kartëmonedhave, të cilat ishin të pajisura me elemente fosforeshente si ato të kartëmonedhave. Pas këtij konstatimi është bërë shoqërimi për në ambientet e komisariatit të policisë së Rinas, si dhe më pas në drejtorinë vendore të policisë Tiranë. Është pyetur në cilësinë e personit ndaj të cilët zhvillohen hetime në prezencë të avokatit të caktuar, krejtësisht dhe përkthyesës së licencuar dëgjues frënge, shtetasi Jose Gankam, i cili në deklarimin e tij është shprehur se është nisur nga Franca me tranzit Stambollin drejt Tiranës dhe në aeroportin do ta prisë një bashkombo si ti me emrin Tone. Toni i ka dhënë valizën në Francë dhe i ka thënë se kur të mbërrinte në Rinas duhet ta pristep në një kafe brenda aeroportit. Kamerunas i ka thënë se nuk ka dieni për lekët, por rrobat e gjetura në valizë dhe sendet e tjera personale janë të këtij shtetasi. Gjatë kohës së intervistimit në komisariatin e policisë Rinas, si dhe gjatë marrjes në pyetje në ambientet e drejtorisë vendore të policisë Tiranë, nuk ka qenë i qartë në thënjet e tij, duke treguar disa versione të ndryshme në lidhje me këtë ngjarje.
Gjykata e Apelit të Tiranës ka dënuar me burgim të përjetshëm Vladimir Kurtin, i cili akuzohet për vrasjen e shitit të marketit në Kamës, në sy të fëmijës 6 vjeç, në tentativën për të vjedhur gjërën ditore në vitin 2018. Ndërsa shoku i këtij të fundit, Rushdi Hoda, u dënua me 26 vite heqje lirie. Çështja e vrasjes e shitësit të marketit në Kamës në prill të 2018-s, një ngjarje që tronditi opinionin publik, ka përfunduar me vendimin e formës së prerë të gjykatës së apelit të Tiranës, e cila dënoi me burgim të përjetshëm Vladimir Kurtin dhe me 26 vite burg Rushdi Hodën. Apeli ka konfirmuar kështu vendimin e shkallës së parë të gjykatës së Tiranës, e cila ka caktuar burg për jetë për Vladimir Kurtin, i cili vrau pronarin një marketi në sy të fëmijës 6 vjeç për të grabitur zgjirën ditore në prill të vitit 2018. Por si ndolli ngjarja? Kujtojmë se para se të futeshin në dyqan, Vladimiri ka nxjerr pistoletën, ndërsa Rushdiu thikën. Vladimir është afruar te kasa për të marrë lekët. Aty ndodhi dhe fëmia e Agim Buçit. Autorët qelluan Agim Buçin dhe gruan e tij. Pas ngjarjes, autorët u largua me vrap, ndërsa kanë marrë makinën duke larguar në drejtim të Bovidhës duke hedhur maskat. Pas ngjarjes, ata u shoqëruan nga policia, por më pas u liruan. Policia u ngrit një kurt pas shoqërimit. Kurti dhe Doda u liruan dhe gjatë bisedës telefonike të përgjuar ndërmjet 28 vjeçarit, ai i thotë miku të tij, Hoda, ai shehe ato se mua më morën në pyetje. Disa minuta më pas, të dy arrestuan nga policia. Vladimir Kurti është një person me precedent penal, pasi më parë është dënuar me vjedhje. Seanca parlamentare, e cila do të mbahet ditën e njëjtë në Kosovë, do të ketë në thelb të diskutimit dialogun Kosovë-Serbi. Ndërkohë që opozita vjen me akuzat kundrejt qeverisë Kurti duke konsideruar jo transparente në raport me procesin e dialogut. Kryesia e Kuvendit të Kosovës ka vendosur përcaktimin e ditës së njëjtë si ditë kur do të mbahet seanca parlamentare, ku ndër të tjera do të diskutohet dhe procesi i dialogut Kosovë-Serbi me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian në Bruksel. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Abelard Tahiri, deklaroi se qeveria Kurti është jo transparente në raport me procesin e dialogut dhe se ende që kryeministri Kurti është në krye të këtij procesi, në palën kosovare nuk është parë ndonjë draft marrëveshje nga ky proces. Ajo që kemi parë në procesin e dialogut nga kjo qeveri, tashë një vit që nga zgjedhjet e fundit parlamentare kanë qenë jashtëzakonisht jo transparente. Sa ka qenë opozit, lëvizja vetëvendosje ka insistuar dhe kanë miratuar një rezolutë, e cila e ka kërkuar kryeministrit të Kosovës që të raportojë pas çdo takimi, ndërsa sot kur janë në pushtet, raportime kemi pasur vetëm kur kemi kërkuar ne, jo kur kanë ndodhur takimet, tha Tahiri. Ai tha se procesi i dialogut nuk duhet të bëhet shkak për përçarjen politike në Kosovë, por qeveria duhet të ndajë dokumente para se ato të shtrohen në këtë proces. Krye grupit parlamentar Aleancë për ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri tha se dialogu duhet kalojë në një etapë tjetër që nënkupton përmbydhjen e këtij procesi, nga i cili sipas tyre Kosova nuk ka pasur përfitim. Tahiri tha se epilogu i dialogut duhet jetë njëja reciproke e Kosovës dhe Serbisë. Ky proces ka mobilizuar faktorin ndërkombëtar. Tani më kemi përfaqësuesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, atë të Britanisë së Madhe dhe ndërmjetësuesin e Bashkimit Evropian. Edhe Gjermania ka emëruar një përfaqësues të tyre, ndërsa Kosova po shkon në skaje me tema të vogla pa adresuar çështjen e dhe çështja thelbësore është marrëveshja finale që rezulton me një marrëveshje ligjërisht obligueshme dhe krijon njohjen reciproke, tha Tahiri. Mbytyja e procesit të dialogut do ta kursente sipas Tahirit qeverinë e Kosovës në kohë dhe punë të cilat po ja konsumon ky proces. Shefja e grupit parlamentar i lëvizjes vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, nuk ka komentuar mbi këtë çështje, por vetëm ka bërë të ditur rendin e ditës që do të mbahet në seancën e sejntes, ku po ashtu bëri të ditur se në seancë do të shqyrtohen dhe disa projekt ligje që kanë të bëjnë me marrëveshje midis Kosovës dhe Shqipërisë. Më 22 shkurt, siç është konfirmuar nga emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak në Bruksel, do takohen kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë. Ai ka thënë se me kryeministrin Kurti në takimin në kuadër të konferencës së sigurisë në Gjermani kanë diskutuar për hapat e ardhshëm të dialogut dhe takimin e kryenegociatorëve që do të ndodhë të martën. Presidenti i Republikës së Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti e kanë vlerësuar pjesëmarrjen e Kosovës si të suksesshme në konferencën e sigurisë në Munich të Gjermanisë. Osmani tha se Kosova është shembull i shkëlqyeshëm i kontributit për paqe dhe stabilitet në rajon dhe se është më rëndësi që ardhmja e vendit tonë në këto struktura të garantohet duke pasur parasysh ndikimin e madh të Rusisë nëpërmjet Serbisë për destabilizimin e rajonit. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do takojmë në edicionet të tjera informative. Deri atëherë, mirë takofshim.